Okej, okay, jemi tek kjo pjesë e dytë, vazhdojmë flasim, ndërkohë që do të ndalemi tek... Kishe komandanti një replikë për Rudi, në? Okej. Okay. Kishe një replikë? Se akoma s'ka mëruar Rudi në studio, debati. Mjaft këtë qështjen e unitetit edhe problemet që i kemi në... Po sa që si përqore në politikë, paracitën si përqore shëqërore, e kuptoj plësisht Rudin edhe ma mërmendet gjithë shqiptarët e ndojnë dëshiren e ti edhe ambicien për një unitet sa ma të madhë të shqiptarëve. Mirë po atë idealizm duhet gjithmonë të avendosim në kontekst të jetës edhe të shoqërisë edhe të botës në cilën jetojmë. Kemi sot demokracinë 600 vjeqare në Mbretërinë e Bashkuar ku po mendoj jetën edhe Rudi me sa kuptova. Që realisht është e përqome në fundament mbi çështjen e Brexitit. Po e shohim, jemi dëshmitar të një demokracie 200 vjeçare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po flasim për dy shtetet më të fuqishme, që në fundament janë tash të përqome në çështjen e presidencës dhe çështjen. Kështu që idealizmi për një unitet gjithmonë duhet të vendoset në rrofshin real të kontekstit edhe të zhvillimeve. Do të thonë djalët duhet vinë në Tiranë. Jo, djalët duhet bëj atë çka djalët don të bëj. Dëshira jonë që ta sillim djalin në Tiranë është t'ia bëjmë atij ofertën që ai nuk mund ta refuzojë të vinë në Tiranë. Mirë, dëshira e tij është. Ne kemi informacione për Bashkinë Shqipëri-Kosovë ka bërë Ediupi. Hipotetik. Në fakt, ata shohin pak a shumë si është ky formacioni Shqipëri-Kosovë, domethënë jemi bashku dy kontarë një ditë vetëm. E diskutuam përpara misionit këtë çështje dhe po morën shkas nga vizita e komandantit. Për të mos kjo është kontarja jonë në ndeshjen e fundit me Francën. Po, për të mos shkuar shumë lart dhe për mos po mos hapur arkive po themi, po unë mendova që të nxjerr një ja formacioni i Kosovës, tani të shkrirat të dyja, po nxjerr një ndeshje më të mirë në bazë të performancës së ekipeve dhe lojtarëve individualisht në këtë edicion. Atë portier. Në port Strakosha, nga Djatha Hysaj, në qendër për atë që kanë bërë gjatë edicionit Ramani me Gjimshitin. Po. Nga Majta, meqense edhe ne kemi pasur pak prezencë në atë krah edhe Kosova po ashtu shumë ndryshime, do vija Ismailin, i cili mund të adaptohet mirë atje në krah. Në mesfush, këtu pastaj fillon përzgjedhja që bëhet pak më e vështirë. Do thonë, unë nga Shqipëria do kisha Barën dhe pastaj nga Kosova do kisha Valon Berishën dhe Celinën. Për para, pa dyshim, Rashica, Murichi dhe Zeneli. Këtu mund të futet dhe Roshi, do thënë, si zëvëndësu si një për i tyre. Një dhjetë që na duhet, se pastaj. Por trener kush dhe ishte? Pa tjetër, Shalan, pa tjetër. Po ndanë si këtë kjo voptare për... Shumë e qartë. Vajtë qikë madhë Kosovën, vajtë qikë madhë. Unë të thash, unë ja bëra parashtrimin. Kjo ishe, do më përzjedhja bëhet në bazë performancës ekipeve dhe të individve gjatë kualifikusëve. Kjo nuk ulë vlerë atë një lojtari apo të një tjetëri. Sepse mund të këtë lojtarë shumë të mirë aty brënda, të cilë nuk kam bërë një edicion siç në përqëmërit. Ok, kise opinion për Salan? Po më pëlqen kjo analizë, po më pëlqen kjo... Po të pëlqen kjo komtare, jo kjo analizë, me zi po e presim të komtare. Mirë, po tash të këthena në analogjinë e ndeshjes me betejen. Për kunder performansës personale në betej edhe besimin e formacion. Edhe lëvishmëria, formacion është një... është barabarsisht e rëndësishme. Që performansë personale është pa dyshim faktor, mirë po duhet gjithashtu të futet në matematikë, të konsiderohet edhe pariteti në mes lëtarve, edhe levishmëria, edhe përputshmëria në mes të lëtarve. Atjetër, kjo është një informacioni bërë, po themi, shpejt, se ka shumë element të cilë të futet në pasaj. Të cilën mund të regulat. Në kjo si një trener do ullu dhe ta bënte... Rosin prap zëvëndësu se le. Se po dhonim për rejëm se elën stoll dhe ti stoll e lema. Për të ardhëm ndim këtu në këtë moment, ja dhe njërë tjetër skuadra ku që zi do më thonë, se ku që zi do quat ajo, e bashkon kombin. Për t'jarë në konsiderat, dhe më thënë, komandantit apo general? Komandantit. Komandantit. Ok, komandantit.
Tani, flasim pak edhe me basketbolistin e Tiranës për sa i përket pra gjithë ngjarjes që e përmendëm pak e cekëm në fillim të emisionit, megjithatë për sa i përket takimit që ishte duke u luajtur Redi. Pse është kaq e rëndësishme kjo ndeshja mes Tiranës edhe Teutës, se ka 3 vjet që ka një rivalitet dhe pse duhet shkojnë gjërat deri këtu, do të thotë për publikun e gjerë që na ndjek? Tani, që është e vërteta, ke ndeshja jonë, midis të utës, ka rivalitet, si normalisht, si që tha dhe komandanti, është beteja. A kumëto, gjithë se cili do të fitoj. Po, nuk është se ka në i, që të themu, në i luft. Thjesht dhe bëjnë e frynë masët tifozeria, mediat, po nuk është se ka në i diçka që e pengon, si thush. Po, mu më shqetëso më shumë fakti ke pjesa që ndodhi ajo, si thush goditja që bëri... Goditja janë shumë të rënda, ne nuk po japim për shkak të fëmijëve që mund të jenë duke ndjekur ekran se nuk është etike. Unë kam ardhur këtu në studio vetëm për këtë pjesë, nuk kam ardhur thare me tregu qa lujmë, qa zbëjmë, thjesht kam ardhur me kërku i falje publike për në emër të ekipit, në emër të familjes Brunos, Daliut, sepse a ishte një veprim i nxitur. Dhe më thonë dhe unë vetë, si shoku vetë i ngushtë i ekipit që kam 20 vjetë që e njofë, e dënoj si akt. Sepse është e papranushme për fushën e basketbolit, se këta fëmi që janë këtu e ardhëmja e basketbolit, ose do bëhen dikush i nesër, nuk dunë të shofin shumë gjarë, sepse i bje që të largohen. Por ka dhe i gjotë tjetër, që është dhe pjesa arbitrimit. Neve... Arbitrat kanë bojkotuar, nuk kthehen më në palestër, të pak të mbas të incidenti. E di si është puna, kur bë gabim një sportist, dënohet. Po kur bën gabim një arbitër, pse nuk dënohet? Pa tjetër që dënohet. Ku, në basketbol nuk dënohet. Edhe në basketbol. Nuk kam pana një unë dënohet. Tani, e lejmë këte. Se do vim dhe ti. Është mua beti që Bruno Daliu është lojtar që ka 20 vjetë që derë djerës për dit, dhe ka dalë kampion në Amerikë me kolegjet, që si ka bua si shqiptar. Ka dy naza në shpi që për një Amerikan që vje këtu në Shqipëri lu, po t'ja tregosh unazat e Bruno Daliu, habiten, thot si ka mundësi. Aji ka vite që lu, po thuj se ka lujt këtë gjithë ekipet. A kupto, këtë Tirana ka fillu, këtu... Po që kështë kjo ndeshje ka i zveçan, që ishte ka i nervozuar? Gjo, disë shpuna, ne jemi një grupë, si ta them, prej shumë vitesh, shok. Dhe kemi vendos me mëllë karrierën ke ekipi jonë, ku jemi rritë. Dhe jemi 4 veta që jemi moshe madhe, plus kemi ndërthur me talentet të reja, 20 vjeqarë, që kemi bo një grup, që kemi 2 vjetë që bashkëpunëm, bëjmë stërvitje bashkë për ditë, dhe kjo nga ka bo që t'jemi akoma më kompetitiv në kampionat. Mi po tani ekipet që hedhin lekë, si Goga, si Teuta, ekipet tjera, Vllaznia, që kanë lojtar të huaj, kanë nga 8 lojtar, nga 7 lojtar, se këtu s'ka dhe limit. Dhe vjen një moment, kur përplasen me ne, në kampionat, nuk fitojnë dot. Po ta themu këtu me jetë, me besim plot ke ekipi im, ke vetja ime, ke shok të ekipit, që nuk na mundin dot. Dhe qa bëjnë, detyrohen me rrëshfete, me arbitrat, kjo që ka rënd, kjo që është... Kjo shumë rënd, jemini... U bë java e 7, java e 7, sepse ju nuk është se si media, Top Channel, nuk është se është afru shumë të basketbolli, a kupto që të ketë një... Një më procesi, se Top Channel një procesi ka sportin. Po procesi, po du të them që nuk është se vini që vazhdimisht tjepti rezultate, tjepni edhe, kjo bën atë që në 7 javë kampionat që kanë fillë, maroj java 7, neve në gjdo javë kemi marë faull teknik. Faull teknik do të thotë gjobë. Ne gjusma ekipit jemi në punë. Unë, Daliu, Shima, Karaj, dhe neve jemi me trajtim bashkije, që është turp për basketbolin shqiptar, turp për Shqiprin, ku që zi që thotë kujtimi, edhe japë drejt Rudi Vatës të aqojtë qunin, edhe jo i në landë, po edhe në kinë të aqojtë, lujë për kinën, sepse këtu është diçka që nuk funksionohë. Marri lojtarë, unë për vete kam lutë në ekipë komptarë dhe në formacion dhe marrë trajtim bashkë ushimorë, që është diçka që nuk... Ta që unë marrë trajtim ushimorë, a i tjetëri merë 2.000 dolarë, 3.000 dolarë që i lukë ke ekipi kundështarë, kur vje për unë në rafin në 2 pikë në fundë, fundë lojës.
se japin rusfet, tua. Po, kjo është drejt. Okay. Prandaj ndodhi ajo që ndodhi. M'fal, edhe një sekond. Bruno Daliu, Bruno Daliu boni gabimin sepse ai goditi bluzën e arbitrit. Nuk goditi Jurgen Mua. Me drejt kërkoj falje dhe shumë jo, shumë e rëndësishme. Unë si red, sepse tash janë bodhe prind vet, a kuptoj dhe të shofësh fëmin, duke onë goditje, do më thonë dhe baba Brunos, atje, shkoj, se tash Bruno Daliu është me dy fëmi. Ka që ditë në shtunë mas neshës që është brenda në drejtorit policisë, dursit mbahet atje, a kuptoj? Në fakt, a ishë përshtuar nga Federata e Basketbolit dhe merë një vendim nuk është problemi, ka policia nga qytata kja. Jam unë sot gigachëm si red të alej sportin, që tash nuk kam asim pishman, a kuptoj? Por e blok. Ka qënë të kërë ministri basketbolist, po si ka mundësi që basketbolit është lënajë, në gëzim. Ka lider në tre vjetë. Është bol lishë që ku ndodhe ajo në kamës. Redi gëzimi dhe Emini për... Tani, shisë është logika e vazhdimit e misionit. Vendosim ca rregulla. Redi Gzimi e Minin ndërhyre këtu, Alesja përfundon pyetjet me kujtim Gjuzin, Ilda merr situatën dorë për kampionatin shqiptar. Që kjo është kronologjia. Filloj. Atë, Manush. Vendi i Shqipërisë. Vendosim pra. Me vendos. Ecë fort. Mua pak më çudit pak kjo situata e basketbollit sepse nuk është e parë që ndodh, domethënë edhe me Tiranë nuk është e parë. Mua më kujtohen tani duke folur Redi duke folur, mbaj mend një sken tjetër. Ka qenë pikërisht në ka qenë te Farioti, më duket. Që një nga lojtarët e Tiranës me karate për atyre kundërshtarë nuk e di, po mbaj më një skenë të rëndë. Ka qenë djalë me flokë me flokë pak të gjatë. Para 10 vitesh, një gjarë hershme. Para 10 vitesh neve jemi aq sa ti mbaj mend të gjitha gjërat. Jemi në proces, jemi ko procesi pra. Ka qenë finalja Valbona Tirana në Pallat Sport. Ajo ngjarje ka qenë para 10 vjetëve. Para 10 vjetëve. Jo, ka qenë vitin 2006. Unë kam qenë lojtar, si thosh, 13 vjet. Kam qenë lojtar i ri, domethënë një Basë aq herët jo, do më thëpë, po hajtë, që kam më qështë kam atërë? Aji konflikt atërë, se tashin nuk dum të hymë ke pjesa e... Po, nuk ka rëndësi, që... mua më ndimon për shumë për parë, nuk ka rëndësi të ashtë një konflikt me tjetin, por, do më thënë, kur luaj më futbol, të gjitha djemët në lagje që ishin pak, po themi, pak me të edukuar, pak që më gjatë të këshu, do kalonin të basketbolit, sepse gjithmon bajë si një sport më intelektual, sport elitar, po themi, dhe kanë qenë gjithmonë djend me një nivel kulturor pa dashur të mbaj anë, kanë qenë me nivel kulturor pak më të lartë se sportet e tjera në përgjithësi. Dhe do të ky tranzicion, ky transformim, do kjo zallamahi e madhe që ka ndodhur në këtë vend, do të thonë ka bërë që të humbin të gjitha këto do pilastrat e formimeve tona, po themi, do të shikosh një basketbollist që i bën karate atë tjetër apo njëri që e godet atë, do të thënë është shumë e rëndë për imazhin që un kam për basketbollin. A mund të pres pak se falë, se u bona ashtu tash si puna. Jo, por atë diskutim është më se. Thjesht duke nga që e kam provu vetë në kurriza, kuptova dhe prandaj po them ta ndërpres. Neve po flas për tashi, se nga që doli kjo temë. Neve punojmë gjithë ditën, dhe shkojmë mbas ditë, shkojmë bëjmë stërvitja të dy orësh. Do më thonë, ne jemi amatorë, nuk jemi profesionistë. Si shumica e sportive shqiptarë. Unë do dilje të kjo pjesë. Ne jemi amatorë. Ashi, momentin që ti më paguash shumë pak, se të qjepë, nuk je profesionist, sepse nuk je as nga trut, nuk je i qetë. A kupton, momentin që ti ke hallë, jo po kjo, jo po ajo, jo po kur do japin ato lekët, jo po a kupton, lodh gjithë ditën. Sporti do regjim, se ti e di shumë mirë, ke luajtur profesioniste. Sa më nivel amator të zbresi sporti, aq më shumë duhet ulet antagonizmi. Dhe po themi fitoria me patjetër. Mua kjo më çudi se unë do dilet e kjo. Dhe do thoshe këto, unë i njoh dhe djem basketbollist, edhe juve dhe miq tuaj, domethënë, janë djemë që punojnë dhe kanë punuar gjithmonë. Mbaj më një grup që punojnë në aeroport, disa punojnë për banka etj etj. Dhe duke qenë ideja ime është që futbolli duhet të zbresë në këtë nivel, sepse po e mban me zor disa nivele pagesa të cilat nuk justifikohen nga të ardhurat që gjeneron ai sport. Atëherë, po themi gjë, futbolli i gjithë, gjithë biznesi që ndodh futbollin shqiptar, është 15 milionë euro. Edhe tavllat e cigareve, ku dinë se çfarë, xhiro i biznesit tavllat e cigareve është më i lartë se sa xhiro i biznesit që bëhet në futboll. Pra interesat janë shumë të ulta. Dhe duke qenë se interesat ekonomike janë shumë të ulta, sepse aty nisin gjitha. Edhe luftrat, po themi, dhe ku dinë se çfarë, nga interesat ekonomike lindin. Pra me interesa ekonomike kaq të ulta, të kesh kaq shumë problematika, po themi, sociale, është çudi shumë e madhe. Kur flas për futbollin kështu, basketbolli nuk është fare. Nuk është justifikim, domthonjë që jemi amatorë. Unë organizoj një kampionat, janë djemë që luajnë, janë amatorë, ata që bëjnë ekipe mbas dite.
Çuditëm dhe i flasë sa herë të, ore, a jeni në Terezi, dhe qësh kjo fitore me pa tjetër, more, zien me arbitrin, pra është kultura jon e mos pranimit të rezultatit, është kultura jon e mos pranimit të qenit të tjetërit më të mirë, është kultura jon e fitores me pa tjetër që na qonë të kjo. Unë nuk i përjashtoj problemet e basketbolit. Kategoria arbitrave, unë ja them dhe Lencit, është kategoria që unë simpatizoj më pak se gjithë. Pra, unë nuk jam ai që e mbroj, por ama të goditet një person, çado gabimit këtë bër, se po bën punën e tij është pak e rëndë. Atë po e dënoj edhe unë që e kam shok thash atë. Pra, është problem. Po. Mua më çudit mendësia e gjithë këtyre ata lojtarë të Kamzës, nuk është se janë pasanik ata që goditën ata atje. Apo ai presidenti i Kamzës nuk është se fiton miliarde me atë që bëri. E kupton ti? Po ai investon aty dhe të vinë arbitër se çfarë investon. U dha ide e Redit dhe falëmirësh sakt. Gzim sinemati pastaj Jemini. Unë kisha një ide që të vazhdoja diçka, po do të niske fundi ku tha Redi që të goditin një profesor që po bën punën e tij. Është vërtet që arbitri do bëjë një punë. Por një pjesë e arbitrave për fjalë të sistemit, siç funksionon futbolli atje, nuk bëjnë punën e tyre. Arbitri shumë herë merr peng të dy ekipet, merr peng dhe njerëzit që janë atje dhe e transformon komplet, domethënë e transformon lojën dhe duket domethënë që neve nuk kemi në kushtet barabarta. Në qofë se ajo skena që kemi patë gjithë televizor, ishe shumë e rëndë, edhe Ilda thot që mos e japim se për fëmijet, pa jo ka bërë gjiro në dynjas është dhënë, aqë shumë sa nesë kërë të kishim dhënë, neve për sportin japim dhunën e Brunës me arbitrin, por nuk japim gjera tjera më të rënda që i përkasin fushave tjera. Dhe kjo është një loj hile, një shpëndarje që sikur sporti prish imazhin të vend dhe dhuna vjen nga sporti, nuk vjen nga fusha tjera. Kam përshtypjen që dhe neve bëjmë gabim shumë të madh që bimë në këtë gradë. Ajo që ndodhi nuk e ka emrin e Bruno Daliut. Unë vjen shumë keq për arbitrin, se ato shpulla nuk e meriton ai atë goditje, po në kuptimin simbolik goditjen e meritojnë ata që e mbajnë gjallë në këmbë këtë lloj loje të tillë. Që dërgojnë arbitra të transformuar për të çuar një rezultat. Kjo që thotë Redi është e vërtet, por Redi nuk tha tjetrën. Që këta janë ekip patuaj. A që kanë investime dhe janë vetëm vëndas, Çuna Tirana. Doli. Janë vëndas. Kurse ekipet e tjera janë këtu, pa këta nuk bëhet njëri me këta. Tirana dhe për psikoz, për vitesh, dhe për që janë vetëm vëndas, nuk ka favore nga federata. Ati ku i dhe të lek, ati shkon federata, gjithmonë. Shikoj e vetë futbolit, si është bursa futbolit. Gjithmonë federata është me ekipin që investon më shumë. Se dhe ta bëjmë pjesë e lojës. Kjo është korupcion? Jo, korupcion, po veja emrin si të dushkët jim. Unë si falenderojshëm që sa rast e ju këtë ndërmyrë fort, po kjo duhet të thënë shumë fort. Ti mund të dënosh atë sot, edhe nga basketbol edhe të tjetër, po nuk dënon atë që e mbanë gjallë të punë. Ne dënojmë njerëzit dhe vejmë emrin njerëzve, po ti të dënosh... Fenomeni. Do dënosh fenomeni, jo fenomeni, po si mbahet në këmbë kjo dhunë, pse na përsëritet? Pasa do të thojë gjë, ajo që kujtoi Redi është para 8 vjetësh, mos e përzim basketbolin. Jo 13. Mos e bëjmë pjesë basketbolli, se basketbolli nuk ka dhuru dhunë si futbolli. Jo, basketbolli... Ne po të qëjmë kamera, ma nush, ka pash prap dhunë patos këtë javë. Po ne merem basketbollin. E qartë. Ka javë për javë dhunë, është rast sporadik. Njërë në 13 vite, nuk është bëjë. Në futbolli jonë, pa dhunë, unë betë vlerën. Qarë pëson është mund të ketë letari basketbollit? Unë do të njësë nga fundit, që njësi bisetën gëzimi nga fundi Redit, unë për njësë nga fundi gëzimit. Se kam detyrë më të vështirë që të mbrojë arbitrat, me që dhe Redi si kishte shumë përzemë. Unë jam dakord që ato që thotë Redi që ka dhe arbitra që mund të jenë, mund të devijojnë edhe në ndeshje, na? Por kjo s'do të thotë që një individ si rasti konkret të mund të ngrerë dorën dhe godas arbitrin, sepse kështu i bie, kalojmë kështu. Kështu është asnjë për atë, iqe nga mandatë, s'është asnjë për atë. Okej, ka instanca tjera që merë me arbitra me gjithë me radhë. Ato ajo që thotë Redi që janë dënuar në futbol të pak me sa di unë dhe flasë me përgjësi, arbitrat në qofë se gabojnë, dënojnë, dënojnë, pezullojnë, jo dënojnë, 2 javë, 3 javë, 4 javë me radhë. Tani, përsa i përket, pyetja që doja të të beja ishte kjo që dhe jam më bitur në qofë se është vërtet, që në basi është goditur arbitri, ka ndenjur 20 minuta pauzë, apo 25, dhe Redi mund në e konfirmoj, dhe ka filluar sërish ndeshje. Po, është vërtet. Nuk ka mundësi të ndodhë kjo gjë. Ja, lutje të minuta. Jo, 20 minuta. Nuk ka mundësi të ndodhë një gjë, të ka ndodhur dhe në futbol, dhe është po aqë e rëndë sa kjo. Si mundet të goditet një zyrtar, apo një futbolist, apo një sportist, apo qatë dhe të vazhdoj loja? Kush është morali garës? Që një njëri gjakose dhe vazhdojnë loja, pa ty s'ka, nuk ka me loja. Për ta zdramatizu se ne e kalum në labirinte shumë serioze gjë, kemi, su premtova. Alesa, për du që këpytjet me Zodin Gjuzi, të lutem, ndërkoj që i dhe për gati kampionatit se ka... O, Manushën e kanë, ndo vazhdojmë pas të. Manushën e kam ganë të...
Manushin, kujtimin, që të mbajtën që... E kam nga në të mi... Sa i ke utuar Manushin? Nga ka fshati, vlatë, ka kushin? Kushin fshati? E kam nga... Një sekund. Shpjeguja në qikë qa është Nikqa. Albanopolis është qytet 5200 vjeqarë. Kojdes, nga qytetit. Luda, është nga qytetit më vjetër. Dë pytjet fundi do i bëjt dhe jo si ajo e para. Do i bëjt më të thjeshta. Tani, për cilën arsye do i që mustache ti? Ua! Kjo po, kjo është me speske. Kjo është pytjet e speske. Nëse, do tjetë kryeministria femër, presidenti femër, dhe kryetari ku vëndit femër, unë do t'i heqë mustaqet. Redo, unë e di që t'kena dhëndër ty, po ti më së bëku në në e tiro në t'lare. Oke, pyte t'jetë, pyte t'jetë. Ta që do gje një arsye më të forë. Pyte t'jetë. Arsye, ku ka arsye më të forë. Ta drejtoj njerë femrat, se me që kishe gjithë të dhunë, ka zbrit edhe tek elita e basketbolit të një. Tu ja me kujtime, kështë nuk... Vetëm një gjë, nëse ma leon, Manush, do t'i bëja ati tironësit tonë, dhe liut, t'i kërkoj një falje edhe nga qelia ku është, arbitrit, se nervozizëm është tani, sport është të jere. Se ka takuas nusja vetas fmit, kusht kura nërgoj. Ta është ti e marun për sipër, që ti marin familjartë me dalë këtu, e të shkojmë, ti takojmë, ati e ku tjetë, letë tjetë prokuror, zotin nërë këtë desh, Arta Marku, ku e kam kamerë. Zonja Arta Marku, familjarët duhet të atakojnë zotrinë, se në fund fare, ka bërë një vepër penale, por në të drejtën zakonore, nuk mundet që të ndalosh kontaktin me të. Kujtim. Ani, të bëjë pyrë fundit. Je sigur që po të ndikë zonja? Absolutisht. Drejtova pikrisht një zonjushe. Pikrisht një zonje, një princeshe, një mretreshe që të të hapi këtë paroj. Ani, më qënë se jemi të mbretreshat, me cire nga vajzat e ekranit, do të zëvëndsoje Silvana Bushatin. Silvana Bushati është zëvëndës presidente Akademisë Konservatore dhe ajo zëvëndësot vetëm me votë lirë, ju jeni mirë pritur, si që e kam thënë dhe erës tjetër, vini të zëvëndësot. Ecin! Ama vetëm mua më së vej. E qiko, Hilda, ta e sekret. Sekret. Rops, jo rops. Ju pikrisht e keni konflikt interesi, sepse ju jeni shoqe me Silvana Bushatin dhe keni qërë një bënd. Si ke të sakta informacionit, kujtim, ke filluar si më i pari, ke rënë. Ke luftuar në një, jo parti, që ishte jo? Ke rënë, nuk jem më i pari, më duke të s'ke informacion sakt. Te parti, që ishte te parti? Jo, se kam i të nfare të po fjetë. Tani, për më tëftuar, i të gjithëm kujtimi të ure të po thua. Tani, nga basketboli, edhe nga ekipi Tiranës, kalim të këtë Tirana e futbolit, e cilja ka patur jo më pak halës, sepse dhe aty ka patur një ndodhi përsa i përket trajnerit, i cili është larguar, më pas ka kërkuar falje, kështu që vazhdon saga e ekipit Tiranës. Sojmë pak kronikën për të futur më shumë brendësi dhe pas të rikthehemi këtu. Prej 30 vjetësh, asnjë trajner dhe Tirana nuk ka qëndruar dot 2 sezone të plota. I fundit ka qenë Shqyri Reli, para viteve 90, që ndroj 3 vite radhazi. Bardeblut nuk i kanë patur asnjëherë mirë raportet me trajnerët, dhe kjo jo vetëm për shkak të rezultateve. Me gjitha të numrat janë gjithmon dënimi një trajneri. A i që nuk fiton ka gjithmon rezikun pranë, dhe 4 javët e Juliana Matajt në stolin Bardeblut nuk kanë sjell ato që pritej. Fitore në ndeshën e parë me luftëtarin, më pas 2 barazime me Teutën dhe Vllaznin, dhe këtë javë humbja e parë në Korç me Skënderbeun 2-1. Që soli dhe shpërthimin e ti. Këtu, në këta mbjet, sa po vendosin një trajnere, mendojnë që ta heqim. Nuk ka nevoj fare me meq. Dhe ata që du në vendosin një trajnere, mund të vendosin, unë ja kam paraqit dëreqin klubit, sepse këshu nuk punohet. Në një klub, duhet kesh gjithë me vete që të punosh. Por, nuk mendoj që është faj trajnerit. Por trajneri kuptoj gabimin. 24 orë më vonë, kërkon falje për një dalje të pamenduar. Nga parë do t'i kërkoj falje të gjithë, sidomos tifozave, presidentit, do t'i kisha bërë më të frenuar deklaratën, kam ardhur këtu për të bërë diçka ndryshe, për të ndryshuar vështirësitë të mëdha në gjithë aspektet, pra kërkoj një fjalë. Unë e kërkova faljen, por e kërkoj prapë, sepse këto gjëra nuk duhet të ngacmojnë ambientin, por duhet reguluar sa më shpejt brënda skuadrës. Unë pata thëmë për njërës rrethe për qerkë skuadrës që mendojnë që në ditën e dytë që dunë të alargojnë trajnerin. Nuk fola për presidentin. Këto njërës nuk janë të rëndësishëm, ndoshta në skuadrë, por këta njërës kanë influencë të lojtarët.
nga njëherë të tilla ngjarje mund të japin një shkëndis kuadrës për të ndryshuar kursin, por dhe mund të ndikojnë për të rënduar akoma më shumë gjendjen. Tirana nuk është një klub i fortë sot. Ka ndruar trenerin Mema për rezultatet e dobta një muaj më parë dhe kërkon diçka të madhe në vitin e 100 vjetorit. Por situata e fundit tregon një klub me shumë probleme, të trashëguara prej vitesh, dhe mbi të gjitha, as pak serioz për mënyrën se si menaxhon situatat. Vendos trajnerët apo kërkon të arrijë objektivin? Amata ka bërë pa diskutim një autogol me deklaratën e tij, sepse situata në klubin e Tiranës e një mjaft mirë dhe pranoi vetë të merrte klubin në këto kushte. Por rezultatet dhe loja nuk po vinë. Tirana nuk ka një formacion stabil, ekipi nuk ka një bosh në fush dhe në mbrojtje po gabojnë shumë. Kampionati është ende përpara, por situata rëndohet në prag vetë dy ndeshjeve me Kukësin dhe Partizanin. Dy ndeshje që me siguri do të na tregojnë qartë synimet e bardhë bluve në vitin e 100 vjetorit. Pra kur e fjala për sa i përket klubit Tiranës ka qenë trajneri i cili brenda 24 orëve ka ndryshuar qendrim. Redi u largua sa te Tirana trajnerin momentin që vjen mendohet direkt si të largohet, pastaj pak orë më vonë kërkon falje edhe në sensi thotë që kalon dhe kjo gjë. Si duket kjo edhe në krahasim me përballje me futbollistët, ë? Në sensi ça trajneri do jetë më pas? Se Tirana kjo ka 30 vjet që ndodh, nuk është një gjë që po ndodh tani. Mm-hmm. Por situata gjithmonë e më shumë po agravohet. Dhe unë e kam shumë qartë si ndodh dhe pse ndodh. Them drejtën, kam dhe një zgjidhje për mënyrën se si do të funksionoj në përgjithësi ai klubi, po e kam çik mm-hmm. personale këtë dhe është çik më gjatë se ç'e keni kohën juve. Unë nga Tirana kam luajtur në 2003, kam dalë kampion, ka qenë titulli i 20 i Tiranës. Në fazë parë, në Mosgaboj kemi qenë 6 pikë përpara, dhe është ndryuar trajneri Boshnjaki ishte atëre. Ishim 6 pikë përpara skuadrës tjetër, kam qenë me Rudi Vatën, kemi qenë ekip bashkë. Do thonë, ishte super skuadër, mos kishte lidhje me skuadrat tjera të kampionatit. U hoq trajneri pasi doli kampion Dimri, Fatmir Frashi, do thonë ishte trajner fazën e dytë dhe ai nuk e vazhdoi pasi doli kampion me 10 a 12 pikë para, nuk e mbaj më sa pikë dolën para. Pra dhe ai doli kampion Dimri, dhe ai doli kampion në fund të vitit, pra nuk e vazhduan më, po themi, dhe gjithmonë me problematika, pak kënaqësi etj. Ambienti kështu ka qenë. Po se vetëm ke Tirana ky sindrom, edhe te Partizani me Skënder Gegun tani ndodhi. Tani Partizani po mund të bëhet si Tirana, domethënë, por po i merr veset, jo të mirët. Atëre, gjithë problemi i funksionimit të klubeve të mëdha, i Partizanit, Tiranës, Dinamos, Vllaznisë, Flamurtarit, është forma se si janë të organizuara. Ai është një klub, është një SHA. Pra është me 64%, 62% më duket, apo 64, nuk e mbaj më. 51-49 është. 66-34, po. 66% i ka aksioneve, i ka Alili, 34% i ka bashkia. Ndërkohë që ne flasim për pronën e dikujt, por ai ka pronën e tij atë. Ti gjithë thon ik, nuk e idejnë për të skuadrën e tij etj. Është njësoj tani, është njësoj si ti të lësh shtëpinë tënde apo të lësh shtëpinë time. Po kupton? Ndërkohë që prona është private, po themi, ndjenjat dhe emocionet e prekura janë shumë publike. Shumë drejtë. Kjo është është vetëm këtu problemi. Është problemi. Nuk është mos mund të ndryshë se e harroj. Atëherë, problemi me klubet e mëdha, po themi, me klubet e traditës, që kanë dhe një popullsi të caktuar, që mund të ambulojë të, ndryshon nga klube, po themi, si Kuksi, apo si Laçi, apo kujtë se qëfarë, si klube cilët janë në elitën e futbollit shqiptar, që kanë një popullsi të vogël dhe mund të drejtohen vetëm në këtë formë, pra vetëm në formën e shahaje. Pra një person i vetëm, të jetë pronari i klubit, një person, po themi, me financat të caktuar, punë të vetë, etj., që mund të aqojë klubin për para. Klubet e tila, janë shumë të mëdha për të menaxhuar nga një person i vetëm. Edhe financiarisht, po edhe për pjesën e emocioneve që prekin. Forma është e tillë dhe janë të zgjedhura format. 10.000, a ka 10.000 tifoz aktiv Tirana? 10.000 tifoz i ka. Mm-hmm. 10.000 tifoz aktiv Tiranës dalin aksionet, po themi, në shitje me 500 euro aksioni, u bën 5 milionë euro del presidenti nga loja. E merr klubin, e marrin tifozët. Dhe fillon riorganizimi i klubit komplet. Dinamo, Partizani, Tirana, Vllaznia, Flamurtari. Pra, këta 10.000 tifoz, me një kotacion 100 euro në vit, bën 1 milion euro buxhetin. Pra, a nuk e bën do Tirana? Ama, këta tifoz pasaj, që janë dhe aksioner,
pra ngrën asamblenë e përgjithshme, ngrën bordin drejtues, vën presidentin, vën drejtuesit dhe kështu janë të përfaqësuara emocionet e tyre, janë të përfaqësuara ashtu siç duhet pra. Është kjo tani kjo ë kjo ku diun disbalans, nuk di ç'mund të them saj. Që prona e dikujt të cilët e cila përfaqëson emocionet e të tjerëve, e kupton? Ata tani me të drejtë kërkojnë që klubi i tyre të menaxhohet ndryshe. Po ai ndërpreva. Ai kështu do ta, ai kështu do ta drejtoj klubin more. Një klub ka të bëjë me frymën, pra një drejtues po themi, nuk janë vetëm parat që fut atje. Domthonë sepse të gjithë me parat. Është fryma, është ideja që ai ka. Ideja e Alilit kjo është për Tiranën. Dhe për sa kohë që ai e ka këtë, njerëzit do jenë të pakënaqur nga kjo gjë. Do ndryshoj komplet forma funksionimi. Sa po tha profesor Redi se kështu do të drejtohem unë trajnerit ton që ka qenë me skuadrën Kuqezi, me Trint. Sa po tha që në 2006 tha ne ishim kampion apo e dëgjova 2003. Okej, në 2003. Shumë bukur. Në këtë rast po ta vesh re të gjithë Tiranën në të gjithë kampionatet e saj. Katër kampionate kanë diktaturë, se është skuadër e protestës kundër, se s'dua ta them, s'dua ta politizoj, por në rastet kur qeverisë e djathta Tirana vjen e merr kampionatin. E merr. Tani kemi një kryetar bashkie i cili nuk e sponsorizon, i avonon parat klubit. Shko shife. Mos jam dakord që bashkia ka vi para nga taksa pa mbushur për klubet. Po patjetër skuadra jone e zemrës, ne kena lëndu me bot. Dinamo skuadra ime e zemrës. Pse me parat e mia duhet financohet skuadra jote? Mendon ti që Dinamo edhe ti nuk ke. Partizani është skuadra e tjetër. Zoti ju. Pse mendon ti? Mendon drejt Tirana ka shumë ekipe, ka një. Po ti mendon që nuk ke përgjegjësi ti që Dinamo është atje poshtë. Atëherë ka zgjidhje edhe për këtë. Ligji Sport, Redi mos ma ndërprit tani se standard preva. Standard preva. Ta kujtim mbaroj ti. Jo, standard preva. Okej, mbaroj, mbaroj. 100 vjetori Tiranës e gjen bashkinë e Tiranës pa një Tiranës kryetar bashkie. Ky është problemi. Ky është problemi. E dyta, doni me na heqë edhe Rifik Alilin tani këtë Tiranësin tonë? Jo. Kush tha që ta heqim? Jo, të vëmë 10.000 Tiranës, mër. Jo një Tiranës. Si? Të vëmë 10.000 Tiranës. Sepse nuk e... Kjo quhet në psikologjinë ekonomike, quhet subdialitet shpërndarje, është mundësi e majtë. Kjo është Bayern Barcelona, mundësi e majtë. Por është Bayern shumë. Barcelona është majtë, është ekipi majtë. Je di që është ekipi majtë. Bayern shumë, Bayern. Zinë, që ka tani... Unë redi kam një rezervë për të gjitha kujtimi që... Kër është e djatha, Tirana fiton, kër është e majtë fiton. Tirana me djatha nuk ka fitu. Tirana ka fitu më shumë në kone diktaturës e sa në kone demokracisë. E, 4 kamenate ka dhe një 5 mërë në diktaturë. 5 kamenate ka gjithë. Mësë në tërë tiranë në këtë punë, se përnë ka punë shumë. O me e mëshivi, 67-71. Ka marë 20 kamenate në tiranë. 67-71 ka marë kur kartë diktaturë. Po këtë me njëri që ka dalë kampion me tiranën për e të fundit. Je ka po vos. A i ka lujtë me tiranën dhe ka dalë kampion, Redi. Po Redi është zemra Dinamos tani. Po ta lutem tani. Po Redi do Tiranën, nuk e vendisë. Ajo do ndrihon, do ta dosh se s'bën. Ka të shpun dhëndri këtu. Ka që Tirana kur bën dhëndri ke të tretë. Nuk kemi dasu këtu. Nuk kemi dasu, s'është pun dhëndri. Si jemi? Si futa ti më bëj. Dalim gjithë. Dasu është fest, zoti. Po për tani, ju vjen ju bëni përshtypje ajo që doli ai dhe ktheu fjalët Amataj. Unë do t'ju kthej mbrapsht në histori për të parë dhe një tuaj Debjazin, që doli një ditë bukur dhe tha njerëz federat që vinë nga sipër, tha, duan më bëjnë keq, gëzohen kërkomtari e unë betë, besoj e ke parasysh. Po, dhe doli të nesmen i kthehu gjitha kundra. Dhe i përqeu federata, bëri dhe kontrata, janë mbyllën gojen e tjetërsuan. Tash i dela Mataj edhe ishte penduar për ato që ishte thënë. Por puna është ke Tirana që kanë ikur 5-6 vetat e fundit, po si nuk tha njërit, ki t'i vetë dorën plag. Kjo që thotë Redi, me një njëri, kjo provë ka të shtuar, sepse duhet jenë shumë njërës që ta komandojnë këtë, nuk ka më klub që si shton të ranjerët këtë Tirana që po ikim, se rridi është i mirë, po e keqja vjen nga ta që rrethojnë rridim. Nuk është këshu futbolli. Jo, më rridi është tolerant, kjo është problemi i rridi Dalilit. Po, ku përmerësh me futboll, nuk ka punë tolerancë. Është tolerant. E di si është tukene? Se po djetë pedant aji, tamam si president. A i është tolerant dhe pikërisht momentin që është bënë trajnera, të lojtë deklaratët duti. A e dhim se lekte veta, nuk ka tolerancë. Po që lekte veta s'ka tolerancë. Po pse të kujtë janë para? Komandant, atë po them, kësa fetë gjithë i hyri poshtë këdhoma dhe i tha atyre që
Do ju bëj këtë, do ju bëj këtë, do ju e gjithve, sa fet Gjici sponsorizohet nga kryeministri kokë me kokë, me tendra dhe me gjitha, sa fet Zoti Sinemali, po. Komandant Lude. Po, po, patjetër. Edi mia. Një sekond. Sponsorizohet për qend prefekt, sponsorizohet për qend kryetar bashkie, edhe me para dhe me tendra, do tendra aty. Ti japim po desh. Jo, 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 po prit sistemin. Kam gjë me Gjicin drejt për drejt, po me kompaninë po. Stop. Komandant, për ta mbyllë këtë diskutim se kemi Monday Soccer golin e Partizanit, apo afrozit i fotit. Është e ndëgjova me shumë vëmendje basketbollistin Redin. Një vegan shqiptar. Unë kam qenë komandant, po nuk kisha pritur me qenë luftar i një veganit tjil. Sa i malë. Edhe e... Edhe i kisë në ushtri. Edhe në ushtri atë komandant mire. Shpesoj që e kemë përfundu punën e luftë. E vlesova shumë sinceritetin tëndë. Lidhe me shumë qashtje. Edhe kërkim faljen, edhe... Mirë po e përmendë qashtjen e financiare. Qo se jemi bura duhet me kërku falje ku kemi gabim, apo jo? Se kështu është? Gjithsesi. Po e vlerësoj sinceritetin me cilin e bane. Jo vetëm që e bane, atë sinceritetin. Tirana është sinqer. Mirë, ta përfundoj ti. Mirë po, në Kosovë ka kalu një ligj. Burra ta kërkojnë falje. I cili thotë që një biznes për shumën e të hollave që e investon në sport, për atë shumë të hollave është i liruar nga tatimi. Qartë. A, ligi sportit, pra ligi sportit. Ligi sportit. Do të thonë, nuk e di sa është sinkronizume, mirë po pritet, shumë nga klubët, gjithë sporti kosovare ka mirë prit, që ndoshta do tjetë një model i përshtatëshëm, që ti stimulojnë biznesit të përkrojnë sportistët edhe vegan si redi. Basketbolin Kosovë është super, atë pak të etën shumë mirë dhe ka shumë tifozë. Sektori që ti ke shumë qefë, shumë dhe golën e Partizanit për tifozë të shumë, ta shumë se Monday Soccer, Partizanit fitoj 1-0 me Laçin. Me, ja, e kemi golën e Partizanit, ta shumë bashkë me, është golën e Sanit në fakt. Këtu tani Partizani, në moment konfuz në zonë dhe është golën që je fitore, për ndërkohë dhe kryeson kampionatin, është Asani. Ishtë fitore e Partizanit sot, është neshë ishtë lutur sot bazitën e Elbasan, në orën 6. Ja, ujemi, Ilda, momenti jotë, që është këtë njështë? Tënë Galacticing, për mënda dhe pak më pare shë akademia që i dedikojt basketbolit, me gjitha të së shpejti do të vjetë me sportet tjera, kështu që ju e një profesori. Oke, zhjën kalemajta po? Jo, më shumë lozim, po pak fare kanë atë. Ka gjithë më rivalitetës, është normale. Qëfar mose fillojt ose rekomandojt fillojt basketboli? Po, ne fillojmë që i marim që nga 3-4 vjeqë dhe deri në 18 vjeqë. Pas ta i qëjmë në për ekipet parë. Pas e qëjmë në për ekipet. Oke, edi ke një top aty që e keme dedikim duke të? Po, e kemi bërë për emisionin tuaj. Po, kështë në mbaj topin, po mirë. Ta mbani këtu në studio. Êshtë e mira që ju da një prapë aty se ne dhe argjojmë. Ma jep mua se jam dhe vetëm shpi. Hajde, bytimi qik këto fmijët, ta njësim me këtu qurin që shpi. Përshën të është se ke shkuar në basketbol, hajde. Unë jam Anteo Danushi, kam shkuar në basketbol, sepse e para më pëlqenë basketbol dhe dyta... Kalokon e lirë. Kalokon e lirë dhe duhet të mbaj trupin. Trupin farm. Jesa e zgjatë të vitë e fundë, sa centimi e zgjatë? Këtë vitë jam zgjatë 4 cm. Dhe gjoni këtë se 4 cm, kush do që të jaku e ka? Kjo gëtë se këtu? Atërë unë quen Viola Beqaraj, kam hyrë në basketbol sepse më pëlqenë si sport. Është një sport që mund të bashkëpunosh në grup dhe mund të... Të mbash trupin të ndëfor. Po tisa cendimetre e zgjatë do vitin e fundit. Dhe i pse them këtë, se po të gjënë të këshpia që këtu zgjaske, do vinë gjithë nese me vrapë këtë përshë. Sa cendimetre e zgjatë? 4. 4, lumë. Po gjithë 4. Ta mesmëri që këtë se kjo është goca jonë në një farë mënyre. Si e ti? Ti qdo me pësket bodhë, ti të shke lajmet. Kjo është gocë kolegu i top channel, kështë që ne dojmë bani qikë ma atë. Po të qëfar të shtu? Po në një presojë. Si duket basketbolli? Si që është sport aktiv, dhe ne me që jemi fëmina duhet aktivitet sa më shumë, ne mban trupin në formë. Klomë, po t'i se zgjatë? Nëse di. I shko ma të vërë ti. Presor, një fjallë fundit për ti bërë një thire gjithë të rive, brezave, moshave? Duke par që fëmit... Tani shumica nuk janë aktivi, bëj thirit gjithë meren me sa më shumë sport, sa më shumë targëton. Ka jetë për ti? Ka jetë për ti? Po. Po, o ti, sa jesë gjatë dorit në fundi, sa që një? E, po, unë, bajmë për gjatësi, po. Gea, një pyte shpejt për ka jetë për ti futbolet, se sot ke qenë pasive, nuk e di pse, ke lënë gjithë ka për pjesën e tretë. Jo, po, kështë shumë debat edhe. Kështë debat.
Nuk e di çfarë mund të bëj. Ju ke sportet e preferuara tuat? Basketbolli. Në fakt kur prezantoja skedinën flisnim shumë edhe për basketboll edhe për tenis, kështu që më pëlqen dhe basketbolli. Edhe uroj shumë suksese. Si ke tifoza? Në rrugën që kam nisur. Kush është me Juve shpejt drejt dorën, nga dy krah? Me Interin. I pas kam gjithë me Juve. Barcelona. Dëgjoj. Barcelona. Manus. Se e di. Tu i thash mirë gjithë dorën Barcelona. Manus, e di çam më bëri përshtypje Redi që i dëgjonte më duk sikur u emocionua. Po ka jetë më realist domethënë. Futur, ja ku është. Redi çam mendon kur dëgjon kalamajt e vegjël që e kanë kaq. Po dhe un moshën e këtyre dhe është diçka e bukur sepse të largon nga rruga, nga veset e këqija, nga edhe e thanë vet trupi. Pyetjen e spec për kujtin Gjuzin. Super. Çishte ishte ligji i parë po bëra kryeministri i Shqipërisë. Ligji numër 1 parë është ligji që ka 5 vite për sportin, ka bllokuar sportin dhe prandaj ndodhin edhe këto incidente dhe unë do t'i kërkoja edhe një herë tjetër shkëlqësisë prokurorit të përgjithshme të përkohshme liroje djalin sa ai duhet kërkoj falje për ball arbitrit. Okej. Tani në këtë moment ne falenderojmë edhe Muscle Gain, Jemini kape topin, ndërkohë që do ndjekim një skuputje të shkurtër publicitare. Muscle Gain, faleminderit. Faleminderit. Do lançosh atë video që kemi bërë bashk. Videon që do të bëjmë bashk? Kemi bërë bashk me Muscle Gain edhe një herë, atë që bëmë javën e parë. Ilda. E shojmë tani. Një sekondë. Se kemi bërë dy video. Ja, shkoj atje ku është Muscle Gain. Ilda, ku ke sjellë kështu? Manush, do apitesh vërtet. Kam sjellë në një vend ku ka suplemente që bëjnë vërtet efekt. Manush, mos u apit fare, sepse të gjithë ata që kanë nevojë për të shtuar në peshk, këtu mund të gjejnë proteinat me kalori dhe karbohidrate me nivele shumë të larta. Dhe jo vetëm të shëndoshën pak, por gjithashtu edhe të kenë masën muskulare. Apo, po do të shëndoshën pak nevojë? Pak, besoj që po. Po për mua që duhet të adopsojmë Ilda, çfarë është një zgjidhje? Po patjetër që për ty e kam një zgjidhje. Kjo është Liposix, e cila vjen direkt nga Florida në Tiranë, nga Muscle Gain, i cili është edhe distributori zyrtar i këtij fat burner dhe vërtet që është një fat burner shumë i fuqishëm. Djeg dhjamin Manush për gjithë ata që nuk e kuptojnë. Nga Florida. A Hollywoodi këto gjëra? Hollywoodi ka këto. Shëllas se janë ka pronar. Po mendoja Ilda, po futbolistët tanë, qëfar mund të gjenë të vlefshme në Muscle Gain? Futbolistët pa diskutim që përdorin aminoacidet të cilat vinë nga Muscle Gain dhe janë BCAA, janë pa diskutim më të mirat, por gjithashtu ndimojnë edhe në hidratimin e muskujve, por dhe rekuperimin shumë të shpejt të tyre, sidomos pas një ndeshje. Kjo është me të vërtet një ndihmë e vlerë për ta. Por, e preferuara ime është L-karnitin, e cila ka shije të ndryshme, por gjithashtu ndihmon në mbajtjen e trupit sa më në formë, Manush. Kam një sekret tim. Ne jam duke, pa. Dhe unë e gjeta sekretin, është seks bomb. Wow. Për këtë do flasim një herë tjetër. Muscle Gain, në çdo moment për të gjithë.